duhet një gjë e re. Prandaj edhe unë këtë do ta vëtoj. Duhet një gjë e re. Ne e kemi provuar Berishën, ishte kryeministër dhe e mundi Edi Rama. E ka drejtuar Partinë Demokratike 23 vjet dhe se ka nxjerrë përveç 92-shit, 22 marsit, asnjëherë forcë parë. Gjithmonë forcë dytë. Ta. E provuam Lulzim Bashën, me gjithë Sali Berishën ndihmës. Të gjitha këto jam shumë i qartë. Pra, ne para mos krijojmë inflacion. Ke drejt te Zoti. Para shqiptarëve. Edhe ne kështu mendojmë. Janë provuar të gjithë. Para shqiptarëve ne kemi provuar të dy. Po. Shqiptarët na kanë larguar nga pushteti me Berishën, nuk na kanë dhënë pushtet me Bashën. Vetë demokratët janë në dëshpërim se ndodhen për herë tretë në opozitë. Tani, zgjidhja është një PD krejt tjetër nga kjo që është. Ju, zoti Gadilli, për të bërë të njëjtën pyetje, ku do të shkoni, në kuvendin e datës 11 apo në kuvendin e datës 18? Unë do veten në të dy kuvendet, me një qëllim shumë të drejt për drejt, shumë të ndershëm, po, shumë të ndershëm që nuk ka lidhje. Nuk ka mundësi. Do më dëgjosh ta them pse? Kjo është e bukur shumë kjo. Por mos po bjem le keni të kotën në për këto studio se vend të gjitha tjerë Ja, të them diçka shumë seriozisht. Qëndron logjikisht kjo zoti, politikisht dhe logjikisht qëndron. Ma le ta shpjegoj. Pse qëndron politikisht? Jo, ta thonë. Në datën 11 do shkojnë në kuvend kombëtar demokratët që kanë vendosur veten mbas Sali Berishës. Një pjesë janë mbështetës fanatik po deshet të tij, një pjesë për inat të Lulzim Bashës apo për besimin që ndoshta nëpërmjet Berishës ndryshojnë gjërat, pra janë ata që kanë firmosur që janë me Berishën. Po. Në 18 ata që kanë besuar për oportunizëm, apo se besojnë që kjo është zgjidhja për Bashën. Ku keni firmosur ju? Për unë askund. Po si s'keni firmosur askund dhe të shkoni të dyja? Por në të dyja rastet, në sallë, ja ta them unë përgjigjet, lutem. Ky është delegat. Në të dyja unë jam delegat. Kam mandat për shkojnë delegat, nuk mund të shkojë. Ka drejt, po ka drejt. Një njeh mos ato. Çuri. I pari anullon të dytin. Po jo pra se në rastin e Kadillit, të lutem. Çuri, në rastin e Kadillit. Këtë që po thotë Çuri tani është Çuri. Në rast keni gabim, në rastin e Kadillit. Le të mbledhim kush Ose Kadillit do të asnjëri as tjetri më burr. Prandaj po shkon të dy. Po do shkojë të dyti bjer të dyve më burr. Kush do mblidhen Ja dëgjoj. Ja dgjoj. Shëlëm o çan. Jo, por nuk e la ta shpjegoj, unë e di skemën. Nuk e lë njeriu. Çuri. Ja më dëgjoj. Çuri. Nuk e dim çfarë ndodh. Unë di një gjë. Aty nuk do vete për Sali Berishën. Tani që e thatë njerë është e sigurt që tek i pari me shumë mundësi. Të lutem. Do ketë rojet e dera. Le të ketë. Mirë. Që nuk mos e pranoj. S'ka lidhje. Në unë nuk vete në datën 11 për Sali Berishën. Sepse nuk besoj tek Sali Berishën. Unë vete sepse në sallë vetëm. Vetëm. Në sallë janë njerëzit aty. Në sallë ka demokratë. Dhe unë nuk i ndaj demokratët, në demokratë të Sali Berishës dhe demokratë të Lulzim Bashës. Po janë të ndarë mos zoti Kadilli. Unë nuk i ndaj. Për mua janë të dy një lloj. Të dy palët janë viktima të projekteve të dështuara. Ke marrë përsipër një gjë që mund të kthehet në akt heroik. Mund të jetë heroik. Ose martirik. Nuk e shoh të tillë. Ose martirik. Unë nuk e shoh të tillë. Po heroizmi i them për Nuk e shoh të tillë. Martirizimi. Nuk e shoh të tillë sepse Ore vetë do të brenda atje tani dhe thua nuk jam me Sali Berishën. Patjetër. Do të shkarkoj Basha pa po vajt atje. Ore ti nuk e njeh bardhin. Asnjë nga ju nuk e njeh bardhin. Matja, deri tani ka qenë ka pas profil të ulët, nuk është lufta aty. Si se njojmë bardhin. Madje ta hapur e kanë njihni bardhin e vërtetë valla. Që sa më shumë se kush është bardhi. Nuk ka frikë bardhi valla. Nuk po themi për frikë. Po ju aty i thatë, ti i the do i vëroje. Logjikisht. Ju i tha do bëhesh martir. Ja tha që pranojnë apo jo, logjikisht. Jo, nuk i tha logjikisht, jo. Ti i the do të vëroje te dera. Po, që të mos të lënë ty. Ah, bravo, dhe ky do hy, se ky dish shumë i do hy. Edhe ju i tha, po dëgjoj tha se ti i the martirëm duket. Shiko, ka ndodhur Nuk martirizohet e tha Çuri po. Heroizohet tash unë 1/6. E shmangim ngjarjen se ngjarja. Unë nuk e di ç'do bëj Gonshea. A Gonshea ç'do bëj? Me që shkoj datë. Jo, vetëm në një vete. 11. Ore çani, po pse nuk e diti që këto dy Ma deklaroj mua. Jo. Këto dy kuvende ata them unë tani nga historia. E kemi thënë në emisionin tonë. Jepi. Këto dy kuvende vëlla do prodhojnë viktima. Ç'kuptim? Në kuptimin politik të fjalës, dhe unë uroj të jenë deri aty. Politik gjithmonë ka pas viktima valla. Por mund të ketë dhe më shumë nga kaq. Puna është të hym në një epokë të re, Por të ketë edhe Shiko, Partia Demokratike sot Por për partinë jepet dhe jeta një udhkryq. Ndodhet një udhkryq shumë do të të tha poshtë. partia. Partia Demokratike është një udhkryq. Dhe biles është Kuvendi gjithë i opozita. parë o zoti Kadilli. Po. Kuvendi i parë, me lejo të këmbëngul që të kuptojmë tamam se çani mirë bën që po të mbështet, po unë më shumë dua të këmbëngul që ta kuptojmë tamam. Që kuvendi i parë do anulloj dhe do përjashtoj, do çkishëroj, kam thënë unë her pas here në emisionet. Kuvendi i dytë. Të dytin. I dyti
do anulloj, do përjashtoj, do çkishroj të parin. Tani Si një mund të sekond, shkoni te të dy? Ja, që ta them më të thjeshtë zuar. Se do t'ju përjashtoj Basha, Ja, dhe një Berisha. sekond, për ta plotësuar më shumë. Do përjashtojnë këtë dy që herë. thotë Do Çuri. kthesha me Ja, të të njëjtën dyja pa metaforë. shkon atje. Po. Dhe Befas po shikon që votat 50% plus 1 I ka- të delegatëve i ka Saliu. Si do veshti një kongres i legjitim? Pas Do të një- shkosh pra më. Asnjë kongres nuk është i legjitim. Po nuk është legjitim, mo. Në qoftë se asnjë nuk është i legjitim, nuk është i legjitim në qoftë se arrin të bëjë Si mund të jenë dy kongreset legjitime? Tani, dini një gjë? Njëri Po, kongres e quorumi tërë delegatë, është legjitim. Po zven këta prapë. Nuk e di. Si jam, Po është- keni po gabim. Kongresi legjitimi është aty ku Nuk e janë dim, shtrica do të tituam me tallë dhe me nderë me Partinë Demokratike. Unë do shkoj pa mund në Keni vetë. se Tani, lëvizhju? Si mund të kenë të dy kongreset Me po? tallë me nderë do A të do kryejmë bëjmë partinë. quorumi tek i dyti ose tek i po quorumi ke i dyti. Po Po që se bëjmë, që se Të dy kongreset. Po, të t'japun një shembull? Tash vetëm po vepruan gjithë demokratët si Po ju. si bet? Jo, nuk veprojnë si Të unë. gjithë tufte Kurumi e pari, be. të gjithë tufte i dyti. Po prima, kjo është e bukur. Shiko, Një minutë më një minutë. Shuri, Kurumi u bë. Se bëni gjithë pyetje Po me Kurumi do të thotë që të detyrojë delegatët e tjerë të Merr vinë në vendime e kongres. pari, o sot e ka Ata nuk dielli. vinë. Po jo më rëdha, sepse janë 7.000 veta më Do rëdha. marrin vendime o Sa çani. do minimumi për qenë ko për të 3601. I dashur, mos I pari vlla Çuri, merr a mundet vendime. a mundet jemi të përjashton qartë? Bashën. Un kam Po i pari do un marr kam- vendime, o, Çuri, lutem. Po si s'ka Merë rëndësi? vendime politike, po Basha përshtohet vetëm me një antar një Jo votë. pra, Është mund ta fusi në mocion Bashën. Po I Çuri, pari këtë do bëj është pra. me një Çuri, antar një votë. I pari këtë do Shiko, bëj. Do midis fusi datës Bashën. 11 dhe 18 mund të ndodhi çdo gjë. Unë nuk e di çfarë mund ndodhi dhe nuk mund të parashikoj çfarë mund ndodhi. Po unë di një gjë. Kam bërë verifikimet e mia në terren dhe kam parë që të dy formularët janë firmosur nga një njëti person. Dhe ky është realitet. Po si ka mundësi? Po ka Sepse, të lutem ta mbaroj. Ata janë militantë bu, nuk e shohin si ne. Jo, një deputete e Korçës e tha, Ta militantë. unë do vetëm të dy. Ore kanë ngjarën jetën e tyre më po, Deputete sepse nuk e e shohin Korçës shumë. tha, unë do shkojnë të dy. I pari do përjashtoj të dy. Po është ngjarje e bukur, më nuk e marrin seriozisht ata. Shuri, Si marrin vesh e di seriozisht se ata. është punë. Kjo është ngjarje e bukur për të shkatruar është një event, forcë Po ndetëm politike. ke procedura. Ora, A ata bëhet as opozicion, bëhet kurmi unë se di opozicion. sot. Do votoni juve te kongresi i parë nëse futet mocioni mos besimit për Bashën? S'mund të ketë me statut me sa di unë nuk mund të ketë. Po, Po e unë aty do ndryshon votojnë në statutin. çdo lloj rasti i shkatrimit e bashkë. Vetëm po ke i dyti. E ndryshojnë statutin i pari, e futet dhe i dyti e ndryshon prap statutin. Patjetër do votojnë. Ose kjo s'ka Për shkarkimin e bashkë, unë kërkoj që bashkë ati kidesh. Atëherë ç'pungë i dyti ju? E lëm procedurën sepse ne nuk e Jo, dim. jo, sa- duam qëndrimin tuaj politik. Edhe një herë, qëndrimi im politik është ky, më thotë, unë jam kundër të dyve. Po lere ta thot, lere. Në çdo takim i dashur. S'po e Ta thot mbarojmë dot. apo? Po. Unë jam kundër të dyve, sepse të dy e kanë çuar në dështim Partinë Demokratike. Dakor. Kjo jemi dakord? Nuk e i Do ftuar. mblidhen? Nuk e i ftuar që të vesh në dy. Jam delegat në vëlla. Kam mandat delegati. Lutem. Jo, kjo po është mos e- Sherak. Okej. Jo, Ylli tani, që se bëni kështu bisedën s'ka kuptim. Atëre kot sa ke Ore, ftuar. do jap argument politikun apo Unë të them them ka galla? drejt, Unë unë e them ka kam drejt të ftuar shkoj për ti ta thot se tjerë. jo. Po tani Ne sa s'po mbaroj. themi, o çani, ne s'po themi që Kjo mos është shkojnë. Sherak. Ore ju thonë që s'ke Unë e drejt. ka ftuar jo për të gjë. Kështu i thotë Ylli. Qëndron logjikisht themi. Po kështu i thotë Ylli, më nuk e Qëndron drejt. logjikisht. Jo, më le të shkoj ku dojo. I Po dashur. logjika jo, Pa i- është logjika pa i e bën tij. gjatë dojmë. Mundem ta bëj argument, ta çojmë. Po logjika analizit nuk është Ore, logjika. ju vetë e dini logjika politikën politikë. e Vetë i klasë demokratëve, edhe të Etika kurumi nuk parë. është, po jo logjika. Jo, ore, etika Logjika është. një është për gjithë Ai botën. duhet votoj në fund. Sepse Si do votoj? a jemi të aftë të gjykojmë apo jo, është logjika. Ore Ylli, seriozisht po kupton ti që nuk ka rëndësi është bardhi Si apo do jo. votoj Morçani? Një jam ta them unë. Është bardhi më valla këtu, po e le ta abstrahojmë, nuk është bardhi. Balzoj për të votuar, mos e di që voteve të S'ka si vlerë. Ço, a mund të flasim bardhi për vete, të lutem. Të lutem. A mundem? Po jo, s'ka në asnjë simbolikisht është e bukur. vlerë vota. Ke një njeri që është ore zotri. Ore Ylli, po vërtet se unë shkoj të votoj, valla. Ke një njeri të votoj valla, edhe i dyti. që është, ne më jam fal tani. Ke një njeri që është, ore më fare, do më lini të mbaroj frazën valla se mirë bardhë se dini. Jo më mbaroj. Ke një njeri valla, këtu po mund të jenë shumë si bardhi, që ne nuk e dim, se janë shumë njerëz. Jo, po është i pari delegat që ka thënë këtë gjë publikisht. Po pra se është kandidat për kryetar ka Kjo qenë. i jep Unë pesh. kam marrë përsipër të drejtoj partinë, ti do t'i flas çdo demokrat në rrugë. Sigurisht, po. Edhe 5 veta po mblodhën do t'i flas. Po ju seri Kam gjithë drejt në zonë Ja, ta bëj. ai jemi Edhe nëse të shtojnë. Si mos vetë. Ore ju se lidhen 1000 veta aty. Thot njëri mos shkoj. Ore të lutem shumë. Si do Ti votoni? shtron. Po ti e banalizon ke procedura, unë nuk e di çfarë do ndodhi. Si do votoni? O çan, çurit, lutem, a mund të them diçka? Po. Jo, si do votoni në dy vende do Të lutem. Po pyetje të është lutem. kjo, Ti ja përgjigje masi të mbaroj përgjigjen e Po se janë të dyja kongrese legjitime mos zoti, prandaj ka drejt. Të lutem. Në qoftë se Jemi dakord. Do votojnë kundër Çuri, një tjetrit o vëlla. Çuri, a mund Sepse ky nuk i do të dy mos zoti, të votoj kundër do votoj dyve. kundër të dyve, do Akoma se kupton më valla. kundër ke i pari Ore simbolikisht është pen, po them Ore, më bie burr. të thrasë një kuvend të Ore, tretë. e ju e keni seriozisht apo jo më? Çuri, Duhet një o, kuvend Ore, të dëgjoj, të tretë. dëgjoni apo jo më? Ky është kundër të dyve, ka dalë hapur publikisht. Të thrasi kuvend Ka të gjë më tretë. të mirë se sa, po i krijohet rasti që të shkojnë në dy forume
që janë të dyja legjitime dhe të votoj të dy kundër. Ku është problemi këtu? Tani, Mo më duket e bukur kjo. tani, Pra ky po zbaton Zhveku thotë, parimin. Unë jam kundër Curit dhe Rakipit, ka një kuvend që vetë Curi, ka një kuvend që vetë Rakipi. Unë vetë votoj kundër dy. Zhveku, Arian, Rasti një kuvend të tretë. Quri, Zhveku thotë, Që ti shbëj dy të parë. Ja prap, mundet se një është proces, ora mos mundet zotëri. t'jap Si do që t'jetë një kuvend, një nga të dy kuvend do mbizotrojë. Ja prap, Quri, pa tjetër, tani, po ka një frazë, po të them një frazë e të vazhdoj Kadili. Po zoti, pse s'ka drejt jetë Arian, ishte kundër bashkë. Zhveku thotë, Arian, Si do jetë një kundër? minutë. Duhet ketë një platformë të tretë që të jetë kundër të dyve. Po prap. I vetmi që ka platformë deri sot është Fatbar Kadilli, nuk ka njëri platformë. Dimë Dakor? po u avodhën këta. Jo, më jo, pse Po po. Unë kam dhe do e vetëm qa more me këtë platformë? Prit më prit. Qa more ti me këtë platformë? A u fute në zgjedhje? Po është fillimi, është fillimi jo po. Cili Procesi. fillim është proces? Fibra si priti 15 vjet do të gjasë apo ministra. Jeni Terezia apo jo? Në rregull, por bëhet. Fibra si priti 15 vjet Siriza, derisa erdhi në pushtet. Ka qenë një parti e vogël fare, mirë 2% në zgjedhja. Jeni vetë ju apo jo më. Po koha politike nuk është koha që emisioni ton më. Është një kohë që zgjat. Mund të zgjasë një dekadë, 2 dekada, parti ishte i ri më. Ç'a flisi kështu më. Ori në fali sekondë, japim sens politikës ne apo jo më. Zhveku thotë njeriu bën çfarë të dojë, njeriu bën çfarë të dojë, po nuk ka lezet. Atëra edhe në shtëpi mos më zgjat. Varë. Ai po bëj. A mundet ta bëj një Bardhi i zhvillohet më te një minutë. Quri, ta zhvilloj më te. Patjetër se kjo është. Jo, vazhdo, zhvillohet. Shumë Jo, interesante. ne kemi nga paqërtësia, na fal. Atëre qartësinë tuaj Na të qartësoni. fitoni, ai sa do di unë të them. Mos do Çfarë do të të them unë? Mos do të pris. Ajo që them unë është, unë jam kundër të dyve, sepse që të dy janë dështim. Që të dy nuk i thon asnjë gjë të re, as Partisë Demokratike dhe as shqiptarëve. Shqiptarët presin një opozit. Këtë kemi mision nga votimi 25 prillit. Që të bëjmë opozit duhet një parti krejtësisht e re. Unë kam dalë në 26 prill dhe i kam thënë demokratëve duhet iki Lulzim Basha dhe të bëjmë zgjedhje. Isha shumë konkret, shumë i drejt për drejt, mora gjithë anët e mimet e të gjitha palëve dhe deri në 9 shtator unë isha minorancë absolute. Po sot jemi kthyer ke 26 prilli prap. Ne duam të largojmë Lulzim Bashën. Çfarë do të bëj Sali Berisha? Të largoj Lulzim Bashën. Pse ju bashkuan njerëzit? Se kishin parimet e mia 26 prill? Jo, kishin një hall. Ju prek Sali Berisha. Atëherë jeni më afër të parit. Sepse taktikisht ta mbaroj. ju ndihmon për të rrezuar Lulbash. Të lutem ta mbaroj, nuk jam afër asnjërit as tjetrit. Kjo është zgjedhje që për ky. Të lutem ta mbaroj. Unë dola me Ky një do të platformë. rrezoj të dy në një ditë. Ju e thatë në një shumë. javë. Ju e thatë, të Duhet lutem. kongresi i tretë. Unë dola, duhet i tretë. unë dola me një platformë. Ju e thatë shumë drejt. Disa nga tezat e partisë i mori Sali Berisha, gjysmën e dytë. disa që lidhen me sfidat e opozitës i mori Lulzim Basha. Po, kjo është e vërtetë. Por nuk kanë marrë gjithçka, se nuk kanë marrë thelbin e parimësisë të tyre. Kanë marrë ato retorika, teza që bëjnë retorik që i bën mirë veshit të njërës palë apo të palës Cili është tjetër. thelbi? Thelbi i gjës është një parti demokratike duhet jetë e çliruar nga monopoli i kryetarit. Nuk ka parti demokratike të demokratizuar nga Sali Berisha. Nuk mund të jetë, nuk bashkëton dot. Sali Berisha dhe demokratizimi. Kush e beson këtë? Kjo është shumë e bukur kjo. Kjo kush e beson? Prandaj ma le ta Po them. ndodhe kundërta. Gjysma Kush e e partisë beson është këtë? rreth ish kryetarit, gjysma Po, është kryetari. ky është realiteti. Më fal, Lulzim Basha kishte, të lutem, o çuri, bën pyetjen, a bën pyetjen dhe do Ja, të ta marrë E përgjigjen. do përgjigjen apo se do? Më lut, të jam përgjigje. Po. Në 13 qershor, Lulzim Basha mori 81% votave. Ku është sot majoranca e Lulzim Bashës? Është reduktuar në 10-20%. Karon, po. E ka Berisha ama. Patjetër. Po dhe Berisha, ata që kanë mbas vetes, që nuk janë 80%, ti je i sigurt, Po. edhe ata nuk janë të gjithë me Sali Berisha. Kanë vajtur me idenë që ky është instrumenti jon Për të rrezuar Bashën. është marrëzi për këtë do që beson që bën Sali Berisha një instrument. Sali Berisha është instrument vetëm për veten e vet, nuk është për askën tjetër. Çdo demokrat që ka iluzionin që nëpërmjet tij do arike oazi i paqes, ka gabuar, ka krijuar mirazhin e tij në shkretirën, në etjen për gjetur një shpresë. Do ndodhi çfarë do ndodhi? Si do bëhet? Edhe 11-ta dhe 18-ta do jenë se me që more shkishërimet, po të marr analogji fetare. Po. Të shkretët katolik, në shekullin e 15 kishin një pap në Avignon, një pap në Rom. E trajtua me Çanin në emisionin e tij. Është e vërtetë. Tani, vuajtën ca dekada me njëri tjetrin, kaluan një agoni të gjatë, Vazhdo dekada kjo punë, nuk është kështu. 100 vjet. mbase 70, po mbase 100 vjet, derisa u bë koncili i Konstancës Parimi është një soi. dhe Dalmër të njërin e shkarkuan, njërin e shkishëruan. Koha shumë e gjatë, nuk i del as Kadillit koha. Po çon si kam, po. Tani bën pyetjen njëri me Tani ta t'ja që do përgjigje. Procesi T'ja mbaroj. Ja, paka shumë e morën vesh përgjigjen për Çuri. Ja, me një sekondë. Zoti Kadilli.
Një njeri O, ylli i një sekundë se na ditur, ikën, me deturi. mbaj atë, mbaj, se na ikën. Po na iku kjo u dogjëm. Po, Me që the atë, Mora një analogji. që është skizma e madhe perëndimore, ata kishin disa koncile që ju pajtuan më në fund. Ky Konstancës, pra disa kuvende, Po, i fundit ishte dhe- i fundit, Po. i katërti në radhë. Po. Pra, i Mbas di që edhe ketë një Partia kuvend Demokratike tjetër, mund t'hyjë në një cikël tillë. mirë në rregull. Dhe unë kam nëse është detyrimin, ky është qëllimi im Nëse ju dashur. rrisni një kuvend të tretë, unë dorëzohem dhe jap të drejtë Çanit. Po ju duhet më thoni mua këtë. Unë do t'ju them Po një ditë do ta thrasim, Mirë, në rregull. Patjetër. Okej, dakor. Atëre, nuk është sot koha për atë. Sot është koha që dy palët që kanë gjitha mjetet dhe autoritetin publik dhe autoritet mbi antarësinë, autoriteti fituar nga një gjë, kanë shpërndar të mirat e partisë. Prandaj kryetari duhet iki. Prandaj ne duhet i ndrojmë kryetarët shpesh Okej. dhe shpejt. Tani një Se ai njeri- që ka bërë 50 ministra, 5 i kanë ndetur besnik. Ai që ka bërë 500 deputet, 50 i kanë ndetur besnik. Të drejtë Tani Sa një njeri- drejtor, sa tatimor, sa doganier. Okej. Nuk po na Nuk po i thot quhet si, korruptuar, Nuk po na si po i thoni quajnë- si, nuk po na thoni Si, si. sepse erdhi një moment që dhe ai rasti katolikëve që përmendëm e kuptuan. Jo, është ndryshe ai. Po pra. Filipi Vjen- IV e dorëzoi në fund. Mora një analogi dhe analogjia nuk mund të jetë, analogjia është vetëm për ta të. kishte Atëre, po tani mos Filipi hyjmë IV Bonifacin, në nuk detaj. i kishte kur Bonifaci. Po do bëhet se bëhet dhe këtu një gjë. Jo, duhet ta lëshoj Amerika. Do bëhet dhe këtu. Amerika, Do vlla. bëhet dhe Tani, këtu. Po dakord, po do bëhet dhe Një këtu njeri se bëhet një gjë. i Po. ditur bën këtë pyetje. Boll i ditur, goxha i ditur, bën këtë pyetje. Urdhro. Pyetje thot Kadillin, e zëm sikur shkojnë në të dy kuvendet. Kuvendi 11 vendos datë zgjedhjesh për kryetar datën X. 15 po themi. Kuvendi i 18-s vendos datën Y 30. Tani ku do të kandidoj për kryetar Kadilli? Në datën 15 apo do Në të dyja. 30, apo do vesh në të dyja? Ai njeriu ka dashur të bëjë cinizmin e vet. Po kjo është një pyetje. Po i kthejmë me cinizëm. Votja cinizëm. Kuvendi i datës 18 nuk ka për të prodhuar absolutisht gar. Sepse ai është. Ai po bëhet për të mbrojtur kryetarin. Çfarë flisni valla tani? Ju Tani ai do të tallet, më shkon në mendje se kush është, por Basha s'po mbledh kuvend që të shkarkoj vetë. jo, më shkon në mendje se kush është. Ai përket Se them kuvendit se të emrin e datës kam. 11. Zoti. E kam me emrin. Pra, data një emri, kam parë emrin. do shpallë pra, jo dy. Po pra, po kuvendi 11 do shpalli Okej. datë. Po pra, jo i 18-s. Jo. E pa ai mesazhi Atëherë shkon, bie që emri, zoti ka mesazhi dillish me shkon. kuvendin e datës 11 më shumë. Çon si kam do bëj rezultat edhe Në me çfarë fillon emri. Kam 2-3 njëri mendova Simbolika të ka parë. bukur shumë, po Janë dhe një Simbolika diflux. është, po s'po na thot instrumentat. Bilon se kuptoj se pse nuk po e kopjojnë. Është brillante. Ata Jo, që janë kundër dyve Me është qindra brillante. thot ylli, më do vend vetë i pari dhe i Është dytë. brillante kjo. Po të kopjonin këtë lëvizje i Bombardi. Dhe ka një gjë, po shiko, një lëvizje shiko. pa parë. Te të Çuri, dy. çuri, vetëm një seri, të lutem se Brillante do ishte tjetra të linin të dy kuvendet pa quorum. Të lutem, Binin të lutem. hop automatikisht. Çuri, Edhe hop të Tani, niste. po çuri të them një gjë. Ka mbështetje si. Të Atëre, lutem, nuk e di se çfarë do ketë Saliu, Atëre, çfarë do Serzon, ketë valla. Luli. S'na e Të thon lutem, bëj një instrumentat. seri, të lutem pra. jo, na thoni instrumentat Të lutem më dëgjoj, të lutem. Mos e Lëri thuj këta të 3 herë mençurit pyetje. ti ylli se nuk të mungoj të mençurit në studio, lëri ata. Mos e Jo, po më shkruan njëri. Po miro lëri. Kjo është shumë e bukur. Bukur është ajo në Habiti. Në dy kongreset. Unë Ai habita. njëri ja futi kota ai. Shiko. Atë mesazh e parë. Ore, njerëz që duan të bëjnë shaka ka plot. Jo, Kjo është jo, gjë po dramatike, tani, ai po i ndodh në Shqipëri. Të lutem të Sinkroni një A mund herë, lutem. Dale, mos Ja e sinkroni një, sinkroni një. mbaroj, Që ta o ta heqim mbaroj të- mos e fut sinkronin sa të japi përgjigje, se Po je po ket? Ore, s'po je pasi. Ja përgjigjet suri, po ju nuk e lini të flasni. Ju bëni pyetje, vazhdoni 3-4 veta, Unë pastaj sot jam me pyetja është për Bardhin. mua. Unë do mbroj Bardhin. Pyetja sot. është për Ju- mua ju dhe mos fut marr kundër përgjigje, gjithë. s'merrni Se përgjigje. ne jemi Si kundër. mbrojë sa Jo, po ju s'pani të flasni. Jo, po ne s'po na e thot. Jo, jo. Instrumentat. Më lër të flas Ore, atë. ti po e mbrojtë ti në fund kalove dhe ti kandidat. Jo, më nuk ka rëndësi kjo. Unë do mbroj Bardhin sot se shoh që më nuk mirë, po përveç e siguroj kalliut që me, nuk ma. flet se tregohet tek Okej, me etik. atëre, Duam të ju dim do të instrumentat. Atëre, Instrumentat. e sjaron dhe Çuri një vetëm një serim kam. shkurt fare, mos ndry. Jo, jo, jo. Mos flas më Ta fare. mbaroj ky Mos sjarimin. flas më. Mos fol më çuri, mbaroj shkëmbëta. sjarimin. Ka vetëm një gjë, le të flasi Çuri, po mos i jepni ju përgjigje Çurit për pyetjen që më bëhet mua. Jo ju, po asnjëri. Ta japun përgjigjen pastaj tjetri. Se kjo po krijon konfuzion. Të lutem. Ka një moment, unë ju u tallët me faktin që shumë demokrat kanë firmosur një herë për 11-ën dhe kur doli procesi që mbledhin firmat për 18-ën kanë firmosur edhe kjo. Pse? E para njeriu ndron mendje. E dyta është një dinamik shumë e madhe dhe ka shumë njerëz në Partinë Demokratike që nuk din nga t'ja mbajnë se janë në ankth çfarë do ndodhi me partinë e tyre. Dhe e kuptojnë këtë që flasim ne sot, që dhe 11-a është shkatrim dhe 18-a është shkatrim. Në 12 partia do jetë më vogël, në 19 do jetë edhe më vogël nga kjo përplasje. Dhe këta njerëz thonë ku do ta gjejmë zgjidhjen. Ndaj unë i dal me një propozim dhe i them, bashkohuni demokrat, mos ndiqni liderin, bëni Partinë Demokratike. Si katolikët që duhet mbidheshin Kuaj bashkë. pra, kuvendi tret.
Po the Kjo kuvendi është tret test Kosova. tjetër që nuk i përket kësaj. Fute, kuvendi këtij tret, momenti thuaj. fare. Nuk i përket këtij momenti. Vetëm ky është Atëre, ta nisim në njëra. Kjo është e për popullin që jo për ne. Po ne për popullin po zoti flasim. Shuri, Jo. ta lëm Kadillin të Vetëm për vete. Në vazhdim të Si po popull? në vazhdim të kësaj që po thoshte Çani, është po them të njëjtën gjë, domethënë ne do hyjmë në agonisi PD. Ata nuk duan të shkojnë ke kuvëndet e njëri tjetrit, do shpallin të mirëqen kuvëndet e veta. Unë jam i bindur që Saliu do të ketë të gjitha numrat më tepër se sa të bashkë. Saliu s'do të bëhet as kryeminist as gjë më valla. S'është ky qëllimi tim më. Fare më valla. Por e keqja është demokratët në datën 12, edhe sikur të merren vendimi që u thatë që mund të shkarkohet, mund të marrin vendimet, mund të ketë numrat, mund të jenë të shërfikuar të gjitha. Duhet një dobi e madhe për demokracinë në PD, por në datën 12, 13, 12 janar, 12 shkurt, demokratët do kuptojnë që dhe kjo nuk është zgjidhje për ta. E njëjta gjë do ndodhi me grupin 18-s. Do jenë dy parti, ne po bëjmë dy kuvende, jemi dy parti që sot. Njëra është partia e Berishës, De jure njëra është është de partia e njëra është me legitimitet antarësie dhe me forcë dhe me numra, me entuziazëm, me energji, me një shpresë për mua iluzive të demokratëve. atë mos e thuaj. Iluzive është Pritet. dhe një me letra, me vul, Pritet. që do ketë grup deputetësh, prit. që do vazhdoj aksionin në parlament, prit. dy vektor paralel. Sa do zgjasi kjo? Po pse më parti është kjo tjetra që ka vetëm letrat? Po më se ka Dhe deputet, ka dhe Po, shpresën e vet ajo, ka dhe oportunizmin Po e Yuli, vet. ata ka 30 sa deputet. Se është turp, Ai ka 40 deputet më Po ai jenë. piu legun, piu legun aty. Dhe- Po pse opozita e re nuk ishin them- deputetëm? Të them dhe të Dhe i mori e drama i brinuse me tel dhe votoni në gjitha ligjet që donte e Tirana. Patjetër. Të lutem. Po pse më opozitë është kjo? Po do jetë ky tjetri opozit pra, do jetë Luli. Po këtë gjë do bësh më prap. Ja prap. Ata Luni për shembull nga ata të opozitës së re në vetëm nuk ka mustaqe. Dhe do votoj votat e do votoj Pra Luli Bash. pra tregu do rregulloj të këtë. Edi Ramën. Do rregulloj Si e kam tregu. gabim? Dhe një gjë, Po ti do vesh votosh Edi Ramën, më i pari. Do të shikoj. Ja një Me të kafe. fundit ta mbaroj se një fjali Po kisha. s'ke rrugë tjetër, nuk ke rrugë tjetër. Kjo gjë. Asnjë rrugë tjetër. Ti je i rrethuar. Sepse njerëzit nuk i Ta ke. mbaroj një fjali kam Po vetëm. njerëzit nuk i kemë E, ti do vesh atje. Mendon ti, Lutem, ka Marvi. shumë njerëz. Po unë po në shikoj më njerëzit që nxjerr Sali Po Berisha. ka, janë Ai dy vajti në botë, Durrës. është i botë qytetaria që Ai shpërqon vajti njerëzit në shkoi në zjarr. Durrës dhe e ndiqnin mbrapa 6 veta. Edhe një, edhe Me një. çadra. Tani, unë po të Ta mbaroj them. Arbri se më ngeli vetëm një fjali, të lutem. tani, Ajo ti kujton se kam interesa unë ajo- në histori. Ajo që unë Interesa thash unë. është një shpresë Kam lidhje iluzive fare me. dhe Çani me drejt tot mund mos jetë. Është turp. Ka një kalendar, ka një termin të vetin. Do vinë zgjedhje, ka zgjedhje lokale. Këtë po thash. Do ballafaqohemi mas një viti gjysmë. Kush do kandidojnë në zgjedhjet lokale o zoti Kadilli? Nuk pa japun përgjigje. Ai që se ka vulën nuk votot kandidat. Ta mbaroj. Po kush do i vër kandidatët pra? Po mos e fut ke teknikalitetet. Po mua ajo më intereson. Po nuk më intereson Sa mua. do të rezultati thot ky mo. Nuk ka Nuk ka rëndësi, Lul Basha. umbet, Ti mo, po Lul flet Basha. tani si Alex Umbet Zinza. po doja. Alex Zinza po flet modi tani që nuk ti intereson kjo gjë. Se kjo është Ta mbaroj- procedurë. ta jap- Nëse ka procedurë që duhet diskutuar, kjo është. Ylli, dashur. Por procedurë merr një jurist të t'japi përgjigje si jurist. Merr një njerëz që njeh statut e Po më e ka partisë. dhënë pra. Nëse nuk ka rrezik. Po jo mëse unë ja u kam Tani dhënë po pas të zgjedhjeve them. lokale. Ore, ky po thotë që në zgjedhjet e përgjithshme që do vesh nesër ti, Po jo të je përgjithshme, përballë të lutem. të përgjithshme po thotë ky më në prit, zgjedhjet e o, përgjithshme. Ylli, po fola Apo unë, orë, edhe lokale. Në zgjedhjet që Ylli, del në zgjedhjet kombëtare ka fjalë. Të lutem. Po pra në këto e ka. Ora të lutem, kemi një zgjedhje 23-shin, kemi zgjedhje lokale. Kemi në pranverë ndoshta zgjedhje në 7 bashki. Nëse këto mos i quaj. Po s'po i qujmë. E di pse mos Po i quaj. 23-shin. Se Basha e ka alibin këtu. Thot, Po le- me këto gjëra që bëri doktori, thot. Basha tani do sofi voti Unë nuk Berisha. kam pik interesi, të lutem. Basha mund ta kenë 20 vjet tani bimu. Atëre ri, Jo, 10 ju vjet. lutem, ju lutem. Si kën maj? O zotrit nderuar, a mundet ta mbaroj argumentin? Patjetër. Sepse hyni në debat dhe iku argumentin. Iku. Të lutem. Ikën jo se kthehemi ne. Edhe tani prishët e. Nuk na ndjekin dhe njerëzit. Njerëzit shumë duan, shumë e duan njerëzit. Ore, edhe për mendimin Të për lutem. të edhe për argumentin Kur unë them që thyrë nuk ty. më pëlqen Po të këtë s'po diskutoj dojmë argumentin procedurë, tani. se nuk jam këtu për të diskutuar se si do ta zgjidhi hallin vektori Sali Berishës për të nxjerrë kandidat apo vektori Lulzim Basha. Tani Nuk ti më intereson, nuk është përgjigje Mirë, për ti mua. si e Duhem pyetur ata, të lutem. Atëre ti si e zgjidh tall? Të lutem. Zotri. Zgjidhja që Hallin unë e Partisë Demokratike. Zgjidhja që unë jap Partisë Demokratike është duhet të i folur demokratëve në kuvendet apo në takime, kudo që të jenë. Shtëpi më shtëpi, Shtëpi më shtëpi, me bërthamat e mia që janë të U fole. të lëvizjes Datën demokratike për t'i 25 ndërgjegjësuar. dhe legjitimove Luli Bashën. Ta mbaroj. Për t'i ndër, të lutem. Po smaroni jetën 18 orë Ylli tani se na vdiqet. A u fole në verë mo që u Po bëre smarojnë kandidat. 13 qershor, pra e mbarojnë 13 qershor, unë dola me 1% a 2%, ai mori 81. Ore ne nuk e kem. Ore Ylli tani. E di çfarë kemi ne. Tani sonë erdha me çef në emision, nuk erdha dy Shumë mirë bere mo. Po un po të pyesin, halli ynë nuk është vetëm halli centore. O zotri. Po s'është mahalli im, më fare. Ne kemi hallin ato ketë opozitë në Shqipëri. Edhe Nuk një- kemi hallin ato bësh ti kryetari opozitë. Jo, më pyete
të thash dinamikat bëjnë që ai që kishte 81%, sot rrëmon xhepat për të bërë 8%. Për 6 muaj. Kjo është e vërtet. Edhe Din shumicat janë fluide, janë shpresa iluzive. Po pra, Dhe nesër do ikin dhe Saliut nga mbrapa. ka të drejtë për burr. Do ikin dhe nga ai kur Po shohin është humbje. dinamike më Edhe çfarë? kur Po do kërkojnë zgjidhjen e re. Prandaj jam këtu për zgjidhje të re. Ore, Partia Demokratëve zgjidhni diçka të re. O Ylli. Jo vetëm unë. Po E di kur do shpej Partia Demokratike më. Kur të ketë mundësi të zgjedhë pa jashtë këtyre dyve. Sepse dëgjoj. Por e ka dilli njëri i mirë o zotëri, po nuk ka lidhje me Jo me me këtë që po themi. Kush i votoi bashkë me një tani vot para ca muaj? Ai votuan këta. Demokratë. Ha, po tani këta pse do nuk Kishte mbështetjen e Berishës. Po, Tani ai se ka mbështetjen e Berishës. po pra, që do thotë? Që do të thotë, ndahet gjëja prapë, shkojnë të gjithë te Berisha. Po pra. Po jo me Valla do shkojnë në atje o atje. Në 23-shin do ka kemi të drejtë, zgjedhje. Në qoftë se në zgjedhje Demokratët- asnjëri nuk është janë përgjigje dhe demokratët e shohin veten në humbje, do vi shumë keq, po do jetë kështu. Demokratët që mos presin 23-shin do t'i japin përgjigje sa më shpejt, t'i braktisin që të dy dhe të kërkojnë një zgjidhje për veten e tyre. Ata që po lëvizin dhe ju tallët, që po dyshojnë ku të shkojnë, atë shkojnë ke të dy, a mos shkojnë ke asnjëri dhe ka mundësi të kenë bojkot dhe të Ata dy kanë bashkë. bojkotin. Ata kërkojnë bukur. përgjigje. Unë jam këtu për t'i dhënë përgjigje zotëri. Ata kanë nevojë për t'i thënë nuk bëhet PD-ja as me njërin, as me tjetrin dhe nuk bëhet as me të dy bashkë. Se e provuan dhe të dy bashkë. Tani Dhe kujdes. humbën 25. Tani këtu kam unë ndërhyje për zotin Kadilli. Po. Zoti Kadilli që ka mik të vjetër. I merr në ky, thotë. politikash, jo. Zoti Kadilli është në lojë në këto momente, pra po të bëjë një palë zgjedhje brenda partisë do kandidoj, ja i bindu do kandidoj prapë dhe Edith Haxhi, ndoshta dhe Agon Shenj, ndoshta dhe ky u futet ky kulluri, më thon. Dani në vish nuk e di. Kush plumb? Disa kanë dalë të tjerë. Kulluri. Disa kanë dalë të tjerë tani. Jo. O, Çani. Janë shumë. Disa kanë dalë tani me këtë shpresën që Sa këta janë? do marrin njëri tjetrin. Sa janë? Një 10-12 Kandidat për për kryetar partie. Shumë mirë janë? do të. Kush Shumë mirë janë? do të. Ka sa të duash Po ti. nuk kanë Jo, dalë çuri mos Ka fol, sa të mos duash fol, ti. mos fol. Shumë mirë do të. Si flas kodën? Po flet kod është abuzivizëm kjo pjesë. Si është abuzivizëm? Është abuzivizëm. Ai thotë çuri, ai do të thotë ishte mundshme. Ata që vinë ty, më e ke parasysh që vinë me një lloj impostimi prej kryetareje, Me rregull, pra unë po them nuk janë prej përtej Bashës dhe Çuri Berishës. që duhet dani, duhet dani. Janë një 10 copë. Duhet dani mos ajo është gjë e mirë që Po, dani. në rregull. Tani këtë po presin. Ta mbaroj çika galliu tutën se mbarova. Ai po Tani- thoshte Ylli është kjo. si e merr tani Po pra. me që ti Unë je tani- aleat. tani unë them që përveç Tëra, shumë- si e merr përveç Kadilli shumë faktorëve të Partinë tjerë. Demokratike, a ma të shpjegon këtë? Ja këtë po them. Hajde. Dhe shumë faktorëve të tjerë, se që të marrësh një parti, siç është të bësh presidenti i një vendi ose kryeministër, janë disa faktorë në lojë, nuk është vetëm një. Pra është puna, është organizimi, është fuqia, është dinakëria, është statura që ke, Është dhe fati. është fati, janë shumë, po mbi të gjitha është personaliteti, vëlla. Se këtu po flasim për liderin, për njëshin. Dakor, është personaliteti. Po, dakord, që tani bëra në teori demokracie, vëlla. Bart Kadilli, vëlla. Bart Kadilli, po. Nëse ka personalitetin e duhur dhe durimin për të vazhduar këtë proces, është proces i gjatë shumë. E merr. Po jo, ky do shofi dëgjoj. Ky do shofi shifrat më të. Se kë- Në nuk këto e thot- zgjedhje mori kaq vota. Një parti tjetër do marri, po Me mori më tjera fjala shumë. në këto sa more Kadill? Nuk ka rëndësi. 2%. 2%, po 2% nuk janë pak. Po Se dere, do nuk ka thënë që dhe rëndësi. na i votën. Duke u futur në zgjedhje komplet në mënyrë të papritur dhe pashtu. Agron Sheha mori më shumë fatikisht. Po dha luri kaq. Dgjoj. Agron Shea Sheha e mori më ndau, shumë. pa, Shea i vajti me Berishën. E ndau përfundimisht. Është po, strategji. Nuk kjo është skenari që ka zgjedhur ai mo. Ai ata Ai kanë është zgjedhur është strategjia e tij. Strategjia e tij. Ja 2-3 të Ore, tjerë që ndruan me unë nuk bashkë. them që Bardhi e ka mirë, ore. Bardhi mund të ketë futur kos me këtë gjë mo. Mua më pëlqen simbolika jo se vetëm Bardhi. Një njeri që vete dhe i godet të dy në dy kuvende, për mua është e bukur. Pra unë po të isha sot kundër Saliu dhe Bashës, po të isha realisht, të isha kundër jo kandidat. Për qefin tim, do shkoja të votoja dy që do kisha drejt. Dhe si themi jo, mor Çan. Po ju atë i thatë më tani, Jo, jo. asë mund të shkosh një dhe njëri dhe Ne të i tjetër. tham si do e bësh ti që ti rrezosh të dy, duke Po vajtur. nuk është qëllimi, mor zotri. Ore është simbolik politike, mor dha kjo. A nuk arrihet sot. Sot Po në sa rrihet kuvendin e sot, Saliu, mo, në rregull. Sali Berisha nuk ka hyrë kur në një sallë që nuk e zotron 90-95%. E pra. Dakor? Ky e një mirë atë histori. S'ka shkelur në asnjë sallë. Unë jam kurioz, a do t'ju minimalisht 20% lën të hyni, unë jam shumë kurioz. Ore, do ta ndjekim me dhe unë jam vëmendje. nga ata, dhe kjo është të tregosh kurajo politik dhe vendosmërinë politik. Unë hy dhe një sallë 100% A do kundër. t'ju japim fjalën pra? Kjo është. Ore hy dhe flas dhe një sallë tillë. Pse? Se ata janë demokratë dhe kanë iluzion
që nëpërmjet ti do vinë pushtet. Në 12 do gdhihen dhe do thonë nuk kemi pushtet. Kjo është e guximshme. Do vi 12 vjetori tjetër dhe do jemi prapë në pozitë. Kjo është për t'u lavdëruar. Do kesh mos si të flasësh. Pra, Mos egzagero. Qoftë se s'më lejon fjalën në shtëpi gjë. Po ti kesh fjalën? Po e kam kërkuar publikisht. Nuk është për ty, se për t'u lavdëruar. Gjuzi mirë për ata mustaqe që ta Ata po t'jenë të Po mirë, është për të do tjerë, t'janë jo për ty. Dhe unë nuk e kam parë kur. është për ty. Curi, e di çfarë është një dallim tjetër i rëndësishëm? Elon. Të lutem, Se ka s'duhet një dallim standarde, tjetër të që rëndësishëm. Nuk e kam parë asnjëherë politikën, jo sot. Pas kur ka qenë në kulmin e tij dhe ka qenë kryeminist dhe unë kam qenë këshilltar, ti s'e kam parë kur nëpërmjet syve të Sali Berishës politikën. Unë e di mos ju ja thatë në sy. Ja thatë në sy Berishës. Dhe shoh shumë nga ata Kjo që është për të pretendojnë vlerësuar. marrin përgjegjësi ti u flasin demokratëve, unë ju flas, më votojnë as votojnë e vendosin ata. Unë duhet të votojnë. Mund të votojnë dikë tjetër. Ka vetëm një shans në garë të mos jetë as Sali Berisha, as Lulzim Basha. Pse? Kryetari i partisë Lulzim Bashës, jo unë sa merret dot partinë, lutem ta mbaroj. Ore unë me Të lutem ta mbaroj. Unë si dua më asirin as Po tjetrin. e duan ata që na dëgjojnë në burr më le të mbaroj. Po më lër më ta mbaroj, se duke folur jam. Sali Berisha, me gjithat pushtet, me gjithat autoritet moral në parti, me gjithë nostalgjinë e jashtëzakonshme që kanë demokratët për të, se kanë shoqëruar gjithë jetën e tyre politike, se nuk janë gjithë oportunistë dhe doganierë aty. Janë nostalgjik më. Dhe i shkojnë nga mbrapa se thonë ky mbase e bën, e ka bërë 2 herë, mbase e bën edhe 3 herë thonë. Po. Dhe vend mbas ti. Do ta kuptojnë gradualisht, nuk ndodh. Megjithatë, nuk ja merr dot partinë. Është në luftë dhe është i pasigurt për t'ia marrë. Lutem. Po ta kishe ti për demokratike mund të gëzohesha. Po Të lutem ta mbaroj më Po fjalën. fjalin e fundit desha unë që Po të lë, tani ndryrim njëri ndryrim tjetër, sa i ta mbaroj. lëre çikoj lej. do flas me tani se ti Po, na bën fjalin. Pikën po i veja. Dgjoj, jep edhe përgjigjen në fillim ti. Po, Mos e ecë A pra, konkluzion. kjo është, ky është sekreti. Na jep në fillim Ti tregon që përgjigje. ke mund Dakor, po. Unë mendoj që dëgjoni gjë më tepër ata që s'kam ardhur për të folur për vetë, s'kam ardhur për Saliun dhe për Lulin tani. Ata po e dëgjojnë.